Mali i shenjtë i Tomorit është mbushur me mira besimtar bektashinj, të ardhur nga i gjithë vendi, diaspora dhe bota. Pelegrinazhi që kryhet për nder të shenjtorit të bektashinjve, Abazaliu ka nisur nga data 18 gusht dhe përfundon në datën 25, por dita më kulminante është 22 gushti. Kryegjyshi botror i bektashinjve Edmond Brahimaj jep mesazh shpreseje dhe paqeje. Unë uroj që këto ditë vështira t'i përballoj me sukses, do ditë pandemis, falenderoj të gjithë ata që janë kryer të detyrës, që janë vinë gjithë njerëzve që janë nevojë, që janë cëmur, për t'i shëruar, për t'i kthyer prapë në jetë. Dhe ata që ka kaluar në jetë, Zoti i kushëlloft, i pref në paqe, dashurinë e tia. Uroj që të gjithë Shqiptarët dhe kudo njerëzimit këtë një paqe, dashuri dhe mirësi midis njëri tjetrit, në familjet tona, në vatrat tona dhe mbar njerëzimit. Qofshin dritë dhe Zoti na bekoft të gjithëve. Amin. Pelegrinët kryen rite fetare pranë të qesë të Kulmakut, presin kurban dhe ndezin qërin për shëndet dhe mbarësi për veten dhe familjen e tyre, pas një agjërimi 10 ditor për 72 dëshmorët e Çirbelas. Ishim tek Tylbja, ndezëm qërin, vlem një qengj, po e therim edhe do të ham me zemrën e mirë. Si vjet rruga është mirë, shtuar, është kogja mirë, vjet rehat. Ne vim nga Tirana. Zotin në ndimoj, mos pafshim të këtë pafshim të mira nga të motë. Përveç kurbani që bëni, qëfar bëni tjetër? Se vapë, sa kemi mundësi, për se vapë në fukarinë. Është era e parë që vini në festën e Kulmakut? Nga vini? Në Tirana. Nga Tirana. Cilat janë rritet që kryeni këtu? Nëzme që ima për mbarësi, pa janë rritet. Për mbarvatin e fluksit të lartë të qytetarve që shkojnë në pelegrinazh, policia shtetit ka marrë masat duke rritur prezencën e saj në rrugë. Ndërkoh, kryeministri Edi Rama ka publikuar pamjet e përmisimit që është bërë rrugës së re për në Malin e Shenjtë.